Do themi, atë nuk të veçantë. Ndryshe, ndryshe vetë flet me kalamajt e lagjes, apo jo? Edhe... Ti nuk e ke marrë me vete këtë instrumentin? Jo, s'ma kërkuat, që di bëjë? Se kam, do e, kam të të tiranë. Ma mëndin blof edhe muatë. Duhet a kisha kërkuar këtë instrumentin të në të famshëm. Ja, shikon, jo se serda unë veti për gatitur, po s'ma kërkoj i nikë. Tani, jo, nuk, së ndodhi, këto nuk e se marrë gjithë, po është një instrument që ufo, që uhet. Ufoja, e pra, ufoja jot, i famshëm. Ufoja, në mënyrë, dhe unë i them ufoja, që ati kujtë tani. Tani, kjo ufo është një instrument interesant, sepse ka një vibracion shumë ndryshe, shumë çuditshëm, edhe është, është dhe mënyra si e luan është ndryshe nga muzika që luajmë sot, domethënë kjo 4-4, bum, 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 vete në një lokal për shumë për pirë një kafe që thonë edhe bet kafe bëhet shku ma kaq, vetëm nga që bum, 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 së më do të një mua bet me njeri unë se bum, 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 gjitha muzikët, të gjitha duen djenë sa më haj, sa më lartë edhe... Dhe ti qëfar për shtypjesh, ose qëfar shikime shikon kur me ufon të në të ti bërnamin, ja pra edhe si reagoj njerëzit kur ti luan me ufon? E përdor dhe për të fituar leka, apo jo, në rrugët e shteteve, qyteteve të ndryshme? Po, mam ka pëlqyer shumë këtë luaj me ufon në rrugë, për shumë arsye ndryshme, po s'luaj dot sot, sepse nuk luaj dot. Dhe më lidhen gjithë edhe duan muhabet, nuk duan ufon. Po më përpara luaja, dhe më pëlqente shumë kur njerëzit kalonin rrugës edhe ndalonin atje, dëgjonin melodinë, kalamaj, pleq, njërën, se zakonisht ata janë njerëzit që dëgjojnë, se njerëzit 40 vjeç janë gjithmonë stresuar me punë, me gjëra. Edhe njeriu e fillon jetën të thjeshtë që kalamaj, domethënë me zero në mendje, avash avash. Merë ca stresë, një jetë 20 i ka shumë, edhe diku të 70-80 a jul prapë, edhe ka mundësin që të dëgjoj këtë muzikën. Pra, ti luan, fiton lek me këtë dhe më kam pas... Kam luaj, kam luaj, tu nuk e përdor më. Jo, tani fitoj nga YouTube-i, që ati përdoj. YouTuber!